i Ramës, që me sa duket sot kanë marrë porosin e radhës nga Erjon Veliaj, kolegu tyre, për të thritur dhe për të pyetur Arbian Nusret Maznikun në SPAK. Si pas vendimit të gjykatave të shkallës parë dhe gjykatës së apelit, me sa duket, prokurori Klodian Brau nuk e gjende dot se kush ishte titulari i autoritetit kontraktor që kishte firmosur tenderat e kompanisë së grupit të strukturuar kriminal 5D Konstruksion. Kam ardhur sot për para jush për t'i ardhur sërish në ndim kolegëve të Erjon Veliajt. Ky dokument që do t'ju tregoj pas pak është një akt marrëveshje firmosur mes Bashkisë Tiranë dhe kompanisë 5D dikur e quajtur VAS Konstruksion. Kjo akt marrëveshje është firmosur me qëllim prishjen e të paktën 13 pallateve në Tiranë me justifikimin e dëmtimit nga tërmeti i vitit 2019. Kjo është akt marrëveshja, është dokument autentik, original. Ja ku janë të dyja faqet e akt marrëveshjes, në të cilën sqarojmë opinionin publik. Ndërkohë që zëvendës kryetari bashkisë Arbian Nusret Mazniku hante biftek 1000 euro në Dubai, aty ku rrin pasanikët më të mëdhenj të botës, keni parë protestat e qindra mijëra familjeve që përzieshin dhe nxirreshin prej leckash nga shtëpiat e tyre në të gjithë zonat e Tiranës. Pikërisht kjo akt marrëveshje i ka shërbyer këtij qëllimi, për të lënë qytetarët e Tiranës pa shtëpia, për t'i hapur rrugë ndërtimit të pallateve nga 5D, kompania personale e Erjon Veliajt dhe Arbian Maznikut. Akt marrëveshja është e firmosur në datën 10 nëntor të vitit 2021 dhe lexon akt marrëveshje për zgjatjen e afatit kontratës, numri kontratës datë 19/8/2021 me objekt demolimi dhe evadimi i mbetjeve ndërtimore për 13 pallate dhe konkretisht ta dinë qytetarët që na ndjekin. Mazniku ka shëmbur me firmën e ti palati numër 434 fraksion 1 rruga Belul Hatibi, palati numër 14 rruga Aleksandër Mojsiu, palati numër 45 rruga Myslym Keta, palati numër 66 rruga Aleksandër Mojsiu, palati numër 4 rruga Myslym Keta, palati numër 73 fraksion 2 rruga Niko Avrami, palati numër 415 fraksion 1, objekti 1, 2 dhe 3, rruga Ferit Gjajko, palati numër 150 rruga Sokrat Mosko, palati numër 2, rruga Dritas. Kjo akt marrëveshje kriminale është firmosur nga vet Arbian Mazniku në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor, atë që ka tashmë prej më shumë se një viti e 3 muajsh, prokurori Klodian Braho nuk e identifikonte dot. Me sa duket, kolegët e Erjonit nuk e shohin pronarin tjetër të 5D-s, i cili jo vetëm ka firmosur këtë akt marrëveshje, por e ka shtyr afatin e saj disa herë për të favorizuar kompaninë 5D dhe pazaret e tjera me ndërtimin në kryeqytet. Këtë akt marrëveshje autentike un kam ardhur sot t'ia u lë kolegëve të Erjonit përpara zyrave tyre dhe do t'ia ngjis në murin e SPAK-ut, që të kuptojnë se tentativa e tyre për të amnistuar Erjon Hajdut Veliajn dhe Arbian Nusret Maznikun do të dështoj me sukses të plot. Nëse më dimon, do të një sekund, Nikolin, ta vendosim ke dyert e SPAK-ut. Jam i hapur për çdo pyetje, si këto materiale dhe këto dokumenta, ne do të vijojmë t'i bëjmë publike, e kemi thënë dhe javë në shkuar, për gjithë qytetarët, por ndërkohë, duhet kuptojnë qytetarët vetëm kaq. Kur është e mundur Partia Demokratike, grupi ekspertëve, unë me disa vullnetarë, që të gjem me mira faqe dokumenta, me firmën e vetë titularve të institucionit Bashkisë Tiranë, si ka mundësi që SPAK-u nuk është i mundur gjej këto dokumenta dhe të çoj para drejtësisë titularët e Bashkisë Tiranë. Kanë për borxh të fusin në burg dhe të çojnë para ligjit edhe sanitaret e Bashkisë Tiranë, çdo punonjës vetëm të mos preket kreu, urdhëruesit dhe ekzekutuesit e vjedhjeve në Tiranë, Erjon Veliaj dhe Arbër Mazniku. Zoti Kuriti, po. Kam dy pyetje. Pak ditë më parë keni thënë se nga burgu i Pierit drejtorët e 5D-s firmosin sërish fatura e tendera. Dhe pyetja e dytë është, në 18 maj keni bërë një denoncim nga Selia për kompaninë e vëllezërve Qefalia. Pse se përmendni më? Pasi nga ana tjetër ka dhe, nëse mund të them, gojdhëna ose pretendime të kundërshtarëve tuaj që gjithçka e bëni për gjoba. Mund të më thoni një pretendim konkret për këtë teori që paska dalë për çështjen e gjobave? Kush është një person konkret dhe të vi dhe ta thotë? Një përgjigje konkrete që se përmendni më prej
Kë nuk kemi përmendur ne? Kompania Qefalia për shembull. Nuk është kompania Qefalia, është kompania Dajti Park, të cilën e kam përmendur unë për herë të parë, të cilën e kam përcjell po patjetër, të cilën e kam përcjell zyrtarisht me informacion në SPAK, nuk kam patur shans që kam dalë para qytetarëve pa përmendur jo vetëm vëllezërit Qefalia, por Arben Malokun, Ermal Kaplanin, Elton Kacidhen, Herjon Rapajn, këtë hajdutin e tatimeve Arli Naskën dhe të gjithë drejtorët e tjerë me radhë që o ka patur njeri opozitar që i ka denoncuar me emër, o unë nuk di se çfarë do duhet bëjmë më. Shqetësimeve të gazetarëve që i shërbejnë regjimit dhe incineratorit Tiranës, nuk kam një problem që t'i kthej përgjigje, se e din fare mirë që me mua nuk bëjnë dot kompromis. Sa i përket denoncimeve, do të vijoj të vazhdoj denoncimet, por unë kam për detyrë t'i bëj publike, unë nuk mund të rrit çdo ditë të dal dhe të bëj deklarata për gjithë emrat me radhë që kam denoncuar. Unë kam për detyrë të bëj publike abuzimet, vjedhjet, të përcjell zyrtarisht materialet në SPAK. Nuk ka asnjë deklaratë apo denoncim publik që unë nuk e kam përcjell zyrtarisht në SPAK, dhe për këtë mund të shkoni dhe mund të interesoheni pranë SPAK-ut. Në raport me denoncimet e tjera më bëre edhe një pyetje në fillim. Për sa i përket firmosjes së drejtuesve nga qendra. Po, kam marrë një informacion. Nëse kolegja disponon këtë informacion. Jo, i takon zotit Dumani, që e para të ndjeki edhe të gjithë deklaratat publike që bëhen, edhe gjithë denoncimet, dhe i takon zotit Dumani ta vërtetoj përmes gjithë burimeve që ka, edhe logjistikës që disponon sot SPAK-u, se a kanë firmosur jo tendera, po a kanë firmosur dokumentat prapambetura në vite, drejtorët e 5D-s që sot janë në burgun e Fierit, dhe a kanë bërë emrime nga burgu i Fierit në 3 javët e kaluara. Unë informacioni si kunder, ju jeni gazetar dhe keni të shenjë burimin e informacionit, unë nuk kam dërmënd të bëj publik burimin e informacionit nga kam, por unë kam për detyrë që në momentin që vijem në dispozicion të një skandalit, të një denoncimit, të një afere, ta bëj publike. I takon pasaj SPAK-ut, që të vijoj të bëj punën e vetë dhe të zbatoj ligjen. Dhe ta vërtetoj dhe nëse Belind Këlliqi ka ndonjë interes në këtë mes apo jo. Jam i hapur për këdo. Zoti Këlliqi? Po. Po bëhet çdo tentativë për të hequr vëmendjen nga kreu i grupit strukturuar kriminal 5D-s, senatori i Tiranës Erjon Veliajt. Është thirrje e vonuar. Prej më shumë se një viti tashmë kemi bërë publik denoncimin, kallëzimin, kemi depozituar në SPAK kallëzimin dhe në gjykimin tim kjo është një thirrje, është një show i radhës për të shpëtuar kreun e grupit strukturuar kriminal Erjon Veliajt. Megjithatë, kjo nuk amniston as pak Arber Maznikun. Arber Mazniku pa diskutim është një prej titullarëve të autoritetit kontraktor, ku në pjesën dërmuese të tenderave të 5D-s figuron Erjon Veliajt, pasi edhe me firmën e tij ka firmosur leje ndërtimit për 5D-n, por në disa raste tjera është pikërisht Arber Mazniku, i cili ka qenë titullari autoritetit kontraktor që i ka hapur rrugën shkatrimit të qindra banesave të qytetarëve të Tiranës përmes kompanisë 5D dhe më pas i ka hapur rrugën ndërtimit dhe betonizimit të qytetit të Tiranës sërish me kompaninë 5D të zotruar nga 5 drejtorët e bashkisë. Në periudhën kur unë kam qenë, po, në periudhën që unë kam qenë kandidat zyrtar për kryetarët bashkisë Tiranë, në muajnë dhjetorë nëse e mbani mend, janë shëmbur një pjesë e palateve ke Mëslim Keta. Dhe kam qenë vetë aty së bashku me banorët që kemi denoncuar me 10 rastet banorëve që janë zjerë nga shtëpiat e tyre, por mbi gjitha ka qenë dhe një rast në Mosgaboj që unë kam replikuar dhe një emision tjetër televiziv live me Maznikun, ku ka patur një rast morti në një prej familjeve dhe banorëve të Mëslim Ketës dhe janë nxjerr forcërisht nga shtëpia, janë prerë dritat dhe ujë atë ditë që kishin mort në shtëpi. Dhe këtë mund ta verifikoni, është publike.